Rezerva federale la të pandryshuara normat e interesit për her të parë që kur bankaj qëndrore e shteteve të bashkuara të Amerikës filoj një raund agresiv të shtrëngimit të politikës monetare në mars të vitit 2022. Por si pas anandistve, kjo nuk duhet të konsiderohet si një pauza apo kthesë. Politik bërësit në fund të takimit të tyre dy ditor mund të sinjalizojnë se do të vinë akoma më shumë rritje të normave pasi të kenë kohë për të vlerësuar se si ekonomia po evoluan. Nëse sistemi financiar mbetet i qëndrueshëm, apo nëse inflacioni po vazhdon të bjerë. Një ndjesi kujdesi në lidhje me ekonomin që konkuron me shqetsimet e vazhdueshme të inflacionit e ka quar Fedin në këtë pik në prak të asaj që analistët e konsiderojnë si një kapërcim skifter. Ndërsa ka të njarë të heshin dorë nga një rritje në kostot e hua marjes pas 10 rritjeve të një pas njëshme që e kanë shtyrë normën bazë të interesit një ditor në intervalin aktual 5% deri në 5.25%, politikë bërësit e Fed në të njëtën një një kohë pritet të tregojnë se do të duhen një ose ndoshta edhe dy rritje të tjera me qerek përqindje deri në fund të 2023-it. Të dhënat nga takimi i fundit i Federal Reserve në fillim të muajit u kanë lënë politikë boursëve një sinjale shtovë të vështira për të lexuar dhe hapësirë të bollshme për debat. Ekonomia vazhdon të gjeneroj fitimet të forta mujore për sa i përket vendeve të punës dhe pagave dhe në njën nga masat më të vëzhguara të bankës qëndrore të shëbëa, raporti i vendeve të hapurat të punës me numër në të papunve u rrit në kohët e fundit në një sinjal të qartë se tregu i punës. Mbetet, jo në regull, një disë kërkesës për punëtor dhe vendeve të disponueshme. Inflacioni po bjen nga dalë me disa aspektet të ti që rezultojnë më të qëndrueshme se sa pritej. Indeksi i çmimeve të shpenzimeve të konsumit personal i vëzhguar nga afër duke përjashtuar ushqimin dhe energjin nuk është përmirësuar shumë këtë vit dhe që nga prilli u rrit me një normë vjetore prej 4.7%. Më shumë se dy fishi objektivit prej 2% të Fed. Me gjitha të, disa masa të qmimeve të, të regojnë se inflacioni mund të vendoset të bjerë mdjeshëm në muaj të ardhëshëm. Shkalla e papunësis u rritë ndjeshëm nga 3.4% në 3.7% në maj dhe norma e rritjes nga viti në vit në hua dhënjën bankare, po bje drejtë zeros, pjesë e një nga dalsimi të kredis që Fed po vëzhgon me kujdes për shenjat të stresit të industrisë financiare.